Turma dashumit një sekundar në këtë mbrëmje të fundit të kësaj jave e premte 18 tetor 2024. 18 tetor është ajo ditëlindja. Kur ditëlindja? Jo, që kanë shumë veta ditëlindje. Dita që shqiptarët qelluan asamblen tradhtare me top më buri dhe. E topa. Tetor 18 tetor 1944. Tiranë asambles, po. Era nga Sauku. Dhe që ta dini me fjalë nga Sauku. Me top, me edhe si përgjigjet popullit shqiptar asamblesë radhëtare me top. Edhe u qëndon me top edhe. Shpërndan. Tani pyetja, se kam pasur shumë mesazhe këto ditë gjithë. Mesazhet. Jo më që Mondi, Mond. Një orë sot në kafe, kafe smori. Nuk piu, më tha mua, o do më treguash ku është spaku o s'ka. Kaq budallaje për kon. Po, sqaroj. Po ja dy rrugica më tutje. Nga Lomburgun. 313, pa vajtur bil. Nga do t'i bjesh, më nga? Kur vjen nga treni, thot. E, ku pa, folu. Kur vjen nga treni, kalon, në të djazë ke spakun. Spak. Qa se vjen? Jo, jo, thot, ku është me veprime, me pun, spaku, jo, si objekt. E po t'i sqaro, o njeri. E, ku është me veprime, pse do t'i marrë zhvesti, e? Po pse qa do t'dali spakun protest, të shikoj, o mondi, shikoj, ne pa punojmë. Po jo, re, spaku i... Kun onesti, o, mon... Ke këm të shkoq mundi? E. Ik se... Ik, i ka frovë. E pesi e ka thënë Lulli atere. Lulli atere që ta... Zota lëmë në pëdën ta... Shko, atje se ta... Se ishin bledur të kë... 180 gradët. E emision 180 gradi turit të burë. Po 360. Po. 180 të kaqash. Po mirë, po 360 prapë në vend kohë. E, rotullon kohën dhe bimë. E, prapë në vend, e, ishim lehu të gazetarët, se, shiko, Shqipëria nuk ka vetëm analist, ka gazetar që sa bukur kam dhe unë një shok, që aji shikon tani atë që do ndodhi pas 20 vjetësh. Qarë të jetë? Aaaa, kështu kemi gazetarët? Do e njërën aty tha që egzistojnë edhe dosjet të nxehta, se dosjet janë tëftota, të vakta, të ngrota, të nxehta dhe përvëlluara. Të përvëlluara. Shkallë. Kështu shkallë, se dijon që dosjet ndashme temperaturë. Ja dijon që këtë gazetare. Me gjithë të në SPAK, egziston një dosje shumë nxehtë, që është një dosje që njihet dosje Zerka, sepse është një dosje që është me urdhë të gjykatës e ndaluar publikohet, gazetarët e Kronikës disa prej tyre kanë, e di që Anduena me siguri e ka. Edhe opozita e ka, por asnjë prej palëve nuk publikon detaje nga kjo dosje. Është një dosje ku është arrestuar vetëm kryeprokurori i Vlorës, por që përmes tij është zbuluar ose pretendohet lidhje dyshime të forta për veprimtari korruptive edhe për të paktën dy prokurorë të SPAK-u. U. Çto vati më? Por jeni vetë ju më. Kush e shpiku këtë s'ka e enkroçatin në burit e atë? Që keni me enkroçatin? Qa keni të bulladhe që mosimare? Ju qep të prokurorisë jo. Po tani i thonë atyre po qepin edhe Altin Dumanit. O, pa finë punë mirë. Dore, mi që ishte aji Lart Vasili në panel. Aty. Ky prokurori... Lart Vasili, aktor, regjizori, djali. Laerti? Laerti. Laerti? Laerti, dëgjohet. Jo, dëgjohet, një që foli aji se. Ka një rend, jo pra këta duhet të afusi në kurë Dumanin. Dumani nuk futet në kurë dhe si që shojmë është një figurë shumë e drejtë. Nuk ka, s'ka njollë, nuk ka njollë mo, qëndronë, vazhdojnë, s'ka të shonë. Do në të afusi në kurëth. Kurëthi qa është të Gjefri? Jo, që të rethori nga tëra anën, s'ke nga ishë në ratë. Po, jo, që është lëndina me barë, po? Dhe është hapur ajo gropa këtu, bulot me barë, dhe kur e të... Leqe, leqe. Nuk qëtë kurëth. Po që ne kur të ashtu... Leqe, jo, po leqe, asë diskutuajt fare. Së lezat ose këto, tak, tak, tak. Kurse kjo vajza, pastaj, tha që, mëse si ka bozhekur, këti, që duan të bëjnë hero spakun, po nuk është hero. Dhe dëgjoj arsyet pëse nuk është hero, e mbështetur në 5 shtylla. Edhe kjo? Me 5 shtylla, ku vini me të këto shtylla. Sistemi ka rënë, ta themi në qikë të tjetërën. Se po i bimë, po e bëjmë spakun hero, po një hero që më duket se po të vishet. Jo, unë në fakt, më them, duket si një hero i trëmbur, unë si spakit. Një hero i trëmbur që po zhvishet. Si mund tjetë hero i që zhvishet, o Gjefri? Po që tregon palën, o, s'ke një...
Unë që është vesh i palën. A, e ka në klëf? Me këtë kuptim e ka. Po mirë e bënë, vla. O s'pa ku? Prisi, prisi. Zirë e palën nga mili edhe qa diskuton. Jo, jo, unë për ti me jam dakord me këtë. Unë tash e mora me atë konotacionin që të ti. Jo. Edhe... A ti ma zhdo punën, pa... A që vëllet i, pa, si të vazhdoj punën? Do të shumë fishojë të ruajtja godinën së s'pa ku të shë odhe në ero, buri dhe. Por ke informacionet jo? Janë afruar... A ke burime të tu ati? Kuj ke burime të mbështetur ati, orë vla? Si mbas inform... Ke burime apo s'ke? Po, s'kam dhe ajtë sakta. Unë edhe një burim që kemi ajlumi, me fjale e ka në Greqia të burimi vjosë. E, vjosë. E, po ja digjoj qik anduelen. Ka patur një informacion nga policia shtetit që mund të ketë tentativa të goditjes së personave që punojnë në godinën e spakut, por dhe vetë godinën e spakut. Pra atentate. Makina, atentate, ndaj institucionit përgjithë. Pra ka patur kërcënime. Ka informacion policor. Qa betë shu, Gjefri? Si pas... Dhe nuata. Ha. Si pas informacioneve që kam mu. Po, të lutem, të lutem. Po betë një godinë e re. Po? Me ambientet që i duen spaku. Aje që do betë të kë... Bravo. Ish garda. Bravo. Serëzishtë? Do t'i vjetë një embër anonim, muzeu. Po? Edhe do jetë palatin drejtësisa. Bravo, dhe këta... E di se spaku aty. Spaku do këtë vajtë atje. Bravo. Po spaku, sa vjetë do të mbash? Si jo? Sa vjetë do të mbash spakun? Dersa të kërcenohet dhe kjo godin. Kërcenohet pas nga di godin tjetar. A, dhe më thënë, kërcenohet dhe kasile që të... Po... Pos... Por, po ti që ne ka që zgjuar? Si nuk atë të gjera? Po të rëto unë dhe si mos nuk atë. E marrë veshë në fjallë po, a që... E kur prisht teatrit ti më the që do bëjt... Që u prisht godin e teatrit, do bëjt teatrit, do bëjt i rio. Se se nuk atë? E mirë, mirë, marrë veshë. Po këtë... Sepse vajtëm ka që ko asë një peshki madhë, asë një peshki vogël, biles nuk po arestojnë, fare. Vetëm thua do kapen, do kapen, do ketë në një... Ka rjedhje, goni. Ka rjedhje? Do më qajt rjeta. Si? Qajt rjeta? Po së të ka për vogël? Lajrë ti ta, unë s'kam qenë asje për peshk, lajrë ti ta që kanë qajt rjetën, disa presin të qajnë rjetën, por është ferra, këtë se kuptoj unë. Jepe në qiko, lajrë, si e thua? Në mendoj që një pjesë e kanë qarë dhe një pjesë përqen të qajnë. Që ka të kushtetuse, besë. Por vetëm se, atë që kemi diskutuar se fund me kolegin, kemi thënë, pritë e zotat në manit, mendoj të kryoj një parti politike, të fitoj zgjedhjet në këtë loj, supportit personal që i ka. Oke. Qa ishte? Në do kënë qarë rjetën, po s'kanë qarë ferën akoma. Faridej, dajtë vasi. E, kanë qarë rjetën, po s'kanë qarë ferën akoma. Me thuaj ferë, që... Po si? Me gjemba. Po si? S'kanë ikur, thotë, kanë vetur aty, afer. Po jo me atë ferën që më the ti, jo. Çfarë thua? Është që nuk kanë çfarë ferën, nuk kanë ikur. Nuk kanë ikur. Janë këtu. Pra kanë dalë nga rjeta, kanë çfarë rjetën. Nuk kanë afër rjetës. Ka ku vjen këtu? Do ja bëjnë ashtu, pam pum pam pum pam pum. Po vetëm prapë në obrim që kanë bërë vetë. Po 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 po. Edhe këtë unë nuk e dija që për të mbrojtur Altin Dumanin e mobilizuar dhe ish agent të ndikurshëm. Erë ti. Të kujtojt aji që në thiri neve atere, sa qef kam të quaj ty Chaplin, tha, pseudonimin. Edhe mua që më tha ty të quaj më Pitkin. Tha më përqen shumë dhe fjalli, ishte mua që ka qenë shef sigurimi aji. Edhe, tha, keni kaq lek, tha, për këta aktivitetin që do bëni ande, tha, në skrapar. Dhe të më apë një sytë. Edhe, jo, edhe, sa marin ataj, tha, shumë marin nga kaq. Kërkënë, ja futa diku me një 3-4 milion lek. Edhe me morin telefon darë, dhe jo t'i Pitkin, më tha mua. Sikur së ndel logaria, vetë më tejta është Pitkini. E, i manë që rrënë këto, e? I forte. Dhe jo në qikë ta një di se si do ndodhi kjo mbërëtja e Altin Dumanit. Këtu është ajo që të thash pak më përpara, ka janë ri rekrutuar agent në pension. Unë prandaj thash do të lidhje në atë shëfet. Prandaj thash kur të do të lidhje. Janë të shëjestuar për të bërë atentate. Nuk janë për atentate. Ata kanë ardhur për të blinduar terenin. Po pra, po të kamar... Disi duhet mbrojtur një Skënderbe atje që po lufton. I vërteti, Dumani, a ish nga Dibra. Pse është Skënderbe dhe Dumani, ja? Ata që ja fut e kot. Edhe Dumani Skënderbe, ja? Betë Skënderbe unë copa, sa e... Sa ka qenë kërë sa? A ishtë është edhe që të riprodhohet. Sa Skënderbe do betë aji? Aty nuk u bë Skënderbe, djali Skënderbeut. Vetë aju? Tani diskutojmë. Mos më bëni kot. Mirë, se edhe Diramës ne i themi Skënderbe, po faktikisht është Ismail Qemali. Ja. Po la erë, nuk
Nuk shkojnë këta. Nuk na i mbushëm mendja. Dhe pastaj për ato që të bëj Parti Dumani, se kanë mbështetje popullore të jashtëzakonshme faktikisht, të gjithë me syt nga Dumani. Por thotë është gjithmonë kur vjen kjo puna e korrupsionit, o Gjefri, unë e kam thënë shpeshherë, vargjet e mëdha të kadares. Ku ti kërkoj rënjët e tua parti? Po. Si një rrë. Pra, që të arriva, të përmbysin ty, do të përmbysin gjithë të tokë të lashtë të rënd. Të ngren nga balta dhe të rivrasin të rënd. Edhe kështu përmbysin të korupcioni. Ndodh, nuk ndodh. Kështu që në raset të tila, ti mondi dhe e bësh duarve kështu. Pam, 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 pam. Nuk folim neve që çrregullimet mendore në shoqëri që janë me shumë 1:7 që ka Europa. Raport, kurse këtu tek ne është 1:7 e 4:3 e vlerësove ti. Po tani është gjetur ilaçi se si ti ta heqësh depresionin, se bie ti për shkak të kam parë ti disa herë në depresion të thellë. Po. Po do të heqësh depresionin ore. Po si që si. Po ja, shiko, e mësoj metodën ose më hëngre. Kupton? Ke një shoqë në punë, edhe e shikon drejt e ngjoks. Studimet e fundit të realizuara në Gjermani kanë dalë në përfundimin shkencor që shikimi për 10 minuta në ditë i ngjoksit është sa një seancë te psikologu dhe nëse duam të ruajmë shëndetin tonë mendor duhet 10 minuta të tilla çdo ditë. Ku gjen njëri të tillë të tëri 10 minuta shumë? Kanë punë të tjera ato. Po si ti thua shoqes punës, rrin çik drejt të shikojnë gjoks. Sa të ke depresionin? 10 minuta po sigurt thotë ajo në kam 20 euro ora. Shikim. Ku do mbyt? E ngatron me atë që pse di që janë në ushtri. Shikoj gjoksin të katërt. Jo, jo. Ashtu di që stres. Shikoj aty pra me shikimin atje për të. Mundi si do bësh? Dhe në 5 minuta dhe i themi, po... Ngelin depresion këtë djallë. Ne se tani merim e këto. Po di, ta qikon dhe mos i kon, po të them, që mos jesh depresion, 10 minuta në ditët dhe bën mirë, për shëndetit me ndorë. Edhe, a, e se... Kjo javë, mund të qojmë që ishte javë e Ramës. Ha? Qarës, vizit më të sukses. Ore, Gjefri, mua më përqenë kur talë të sullën me këtate Evropës. Qërben? Talë të sullën. Sullë, edhi, sulla dujare? E. Apo të atë cyla, si thonë jo? Cyla dy jare është cyla... enga për nësë. Jo, jo, po, është ajo me kështu. Rrri, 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 qëre. Aha, me dy, me dy. Pra, pa. E pedhe atje në fotografi, gigant, 2 metra, këtë. Por ama, ajo që më përqenë është besnikëria, se ta, ne shqiptarët kur dashurojmë, nuk të ndajemi deri në fund. E kuptona po jo? Po, po, pa. Edhe shba dhe bëje, a tha, gëtë? Sido që t'je, nësa do të nashtu, ne do nga gjenë aty si a i japonezi fundit. Unë nuk e dija këta. Se t'ja japonezi fundit? A që edhe po, edhe po, mos jenë ata i ndit, ne do jemi. Aty, aty, e. Brapa do nga këta. Jo, dhe jo, dhe jo. Dhe kur rusët vendosën që ta hiqnin qafe Stalinit, ne vendosëm që pirinin besnik Stalinit, ta thashe dhe më parë, ne e qojmë deri në fund, kështu që edhe kur Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian nuk do t'jenë, ne do t'jemi po prapa aty me ju, ashtu si ushtari japonez që ishte në pyllë, nuk e dinte që lufta kështë të marrë fund. E kupton, nuk do ekzistojnë, këto ne në pyllë prapë. Presim Evropën. E për do vinë, thashë. Do vinë. Po s'ku më qarë, apo qarë. Po e se në ditë këtë e Gjefri se më ka shkuar mëndja të pjesë. Po, qa roli ka luajtur këto satelitet Albania 1, Albania 2? Se nuk e di, jo të betojem. Se gjitha ndej, po mbilet ashash, po, s'po jep gjithë informacione. Si nga troha ta për ashashin. Po për qa janë ata? Po janë për s'pjetë. Jo, ndikojnë ata të këtoj që kemi patu ne. Në cilat? Këto e surin me fjallë. Që Rama ishte ka që sigur të atje, në Bruxelles, po, në Berlin. Po. Ka ndihmuar me informacione? Dhe ka marrë të dhënat. Ka marrë të dhënat. E ka ndërë këto, po sësi, nuk i di, mos më falë për një ratë. Jo, orë, pas. Po sepse, kjo më përqen mua që në këtë radhë, në Bruxelli është ka zemër, është shumë rëndësishme, tha, u dhe isi ka zemër. Si, po zemër ka është do kush, qa zemër e ka? Zemër për miqë. Po sësi di, ha.
Ça zemër? Po s'ke dëgjuar thotë, e hapi zemrën dhe mori. Po pra ja këtë duhet. E ja këtë, edhe ata e hapën zemrën na. Ça thua mundi? Ti mundesh mbrapa derës, ai hap derën të vjen çobuk. Sa çu interpretoj ta? Që ha? Ja, po. Ai gjen këto tim. Po mundi ti e di që lezon edhe natën. Po me zemër apo ti me zemër, ku thotë me zemër jep një mirë mirë më dëgjoj si ka thënë pa që ta them haptazi fare, duke kuptuar nga faktat që Brukseli ka zemër në fakt, ky është vërtet lajmi mirë. Kështu që faleminderit shumë, nuk do ta zgjas më te fjalën time, por thjesht dëshiroj ta mbyll fjalën time këtu, duke shprehur edhe një herë mirënjohjen time për Oliverin. E tani sepse do t'i lëm lavdërimet edhe t'i ulim sa gjëra me këmbën në tokë. Del këy atje dhe thotë do bëjmë çdo gjë për ta bërë shtetin shqiptar krenar në BE. Me këtë do ta bëj kur shikohet çfarë po vendos këtu me opozitën. Këy janë këthe shtyp opozitën këthe dhe do të bëj Shqipërinë krenar në Evropë. Po duro në 30 tha janë edhe 10 vjet. Ka kohë këtu di korrë. Tani në 30 në 10 vjet janë? Po. Në 6 po. Jemi zbëri 6 apo 10 ta. Ja, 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 merr atë çka konotacioni e ka thënë këtë. Jemi shumë të prirur të bëjmë çdo gjë që është e nevojshme për të qenë një shtet antar krenar i BE-s. Ne e dim, jemi të vetëdijshëm për madhësinë e peshën tonë. Edhe pse jam nga më të gjatët mes kryeministrave, kjo nuk më shpërqendron nga fakti që përfaqësoj nga vendet më të vogla. E di që ndonjëherë për më të voglin ka një punë të madhe për të bërë, po nuk është menu. Kur hyn në një familje të madhe, nuk mund të zgjedhësh vetëm ëmbëlsira dhe ushqimi e shishëm. Ndonjëherë të duhet të marrësh edhe gjërat të tjera që janë në menu, e ndoshta që nuk janë kaq të shishme, por duhet ta bësh. Bashkimi Evropian kur nuk do të ketë një antar më besnik se Shqipëria. Edhe ne jemi besnik. Një nga... Po pse thuhet që shiko, shqiptarët e përdorin fjalën bes se nuk kanë bes? Kush e thotë? Po po, armiqtë jashtë më bëj. Po po. Do të thonë neve. Vazhdo. Se ta thonë Evropën kollaj. Europa të shkrihet në aty na ka. Para derë, mbrapa derë. Kur mos hym në Europë, po ne aty na ka. Europa do vi ajo ditë që do lutet. Sepse po diskutojmë mendin, ose më mendin. Po mendin. Më tha mua ti nuk e kupton ta strategjinë që po i bëjmë në Europës. Po i bëjmë ne Europës? Europës, mor, se Europa tani nuk e ka... E ka ngërë Karemin, o, Gjefri? Qa ka ne? Karemin. U, sa naive Europa. Shikoj, o, Gjefri. Ikin këta 33-at, po. Që vu, ikin edhe. Po. Marin dokumentat, a, Gjermane, po. Italiane, Franceze, bëjnë shteta së edhe. Po. Po tani, nesër a i do për bashkë familjar me mua. Po. Automatikisht bëjmë dhe unë. Edhe ti fa... Ha, atere, si do mi quash mua si shtetë ti, kur unë jam me pasaport, edhe të një vëndi bashkëmit Europian dhe pasaport shqiptare. Unë jam të pëlqeu, Gjefri, si strategi. Ma tha Mondi, sa nuk e dija. Bravo, Mondi. Se Mondi ka dy pasaportat, fjerit e të Shqipërisë. Por do? Jo, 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 s'kambe. Edhe pastaj, ajo që më bëri kështu me fjalë, se këtë unë e di që ka një loj radhe, do më nduhen disa kushte, detyra, kapitu që tu ati. Kapituj e 33. Doli ambasadori, yun, në Bashkimin Europian, po? Feri Toxha, kjo që ishte në OKB, që u bëmë me këshillën e sigurimit, po atë, pra da, bëri punën atje, bëj këte, e tha, ne do futemi para Kroacisë në Bashkimin Europian. Si para Kroacisë? Po Kroacia, po pikrish pra, onë dhe këtu habitet, Kroacia për pak futet. Ne jemi mbrapa shumë, se marrë vesh të. Po si se merrë vesh të? Po si. Filon një garë vrapimi? Po, 22 km. A, dhe ti shka putesh? Unë jam i pari. Je i pari. Kur afrosh afër finishit, po? Ti ke një të vendjeri që je e fitova këtë garë dhe po? Ecën të ashtë në qëllim. Ja, rite u a the, gjgaze hen, po? Dhe aju që është mbrapa te, e thot, më duke se i mbaruan energjit dhe shtërngohet fort, aju? Qa thua? Dhe ata të dy të mbrapa e mine, o? Edhe e fusim Kroacisë. Qfar strategjie, o zë? E u morën barazim në Europian, më zë. E u a morën. E, iku. Për qa thot kjo ambasadori? Me besoni dhe mbajni mend. Po. Shqipëria do të ecë në rrugën që ka ecur Kroacia. Kroacisë ka pasur 6 vite negocimi. Po. Shqipërisë nuk do t'i duhen 6 vite negocimi, jo sepse jemi më të mirë se Kroacia, jo se do i bëjmë gjërat më shpejt se Kroacia, por sepse ne kemi shfrytzuar këtë kohë në të cilën ne kemi qenë në pritje për të bërë eksaktësisht atë që duhet bërë
Bravo, kemi, ne kemi bërë. Tani e kuptova unë atë që ka thënë Erion Veliaj. O ulu në turak e mbushe, ose ne kemi mbushur turak. Ta që mani mu turak, o dhe mi jam. Bravo. Bravo, Armondi. Të gjithë kemi nga pak kontribut. Po për... ti. Bravo. Ja. Edhe atë shakan që e bën gjithmonë atë, për të qeshur. Mondi? Po jo, Mondi, jo. Udhëjsi. Euro-optimistët. Që është përdore si Barsalet kjo. Euro-optimist. Optimist. Europian të optimist. Optimizm europian, a? Jo. A. Po janë njerëzit të rata. Edhe thonë që, kur të jetë Shqipëria, presidenti i radhës bashkimit europian, të anë të arsojë Turqia. Edhe bukur shumë. Muaj më shumë t'lumtur që ju kemi në është afërman. Tashmë po mësojmë nga Shqipëria si një antar i ri NATO-s. Tani po prek një plagë, sepse ka edhe një që tjetër të ngjashme për bashkimin evropian. Për shembull, çfarë quhet sot një euro-optimist dhe një euro-pesimist? Euro-optimist. Ti thotë që Turqia do të antarsohet në Europë nën presidencën shqiptare. Ndërkohë që euro-pesimist Turkish thot që Shqipëria do bëhet antare nën presidencën turke. Sa bukur. Çeshe? E por di se. Duke mençur. Se ti e kishte thënë. Ti ja ke thënë. Se u vish domain te njëri. Po thuam një gjë që ta di dhe unë. Ty një e dy dhe e të gjitha aty. Po ti për çfarë ti jap? Po ti them këtu në Fejkov. A ti thua? Do thonë që ky di. E thon pasaj ja tha Mondi këti. Mondi t'i them publicitet, umë sa t'i them mërëtet e tua. Ua, publicitet o Mondi. Mondi. Mirë do jemi. Ata e madhe po betë, e gjëfri. Kovrat e vështira po vi. Shpo na digjojnë veshët. E na shikojnë sytë. Edhe sytë. Ështuar shumë numri beqarve. Nuk martojnë, Allah. Nuk martohen, ma nuk duan të martohen. Nuk duan apo zgjejnë, ma qarë. Nuk duan të martohen, ma nuk duan të martohen. Sepse, o, Gjefri, po pse, kush është një arsye ku dy njerës duhet të dashurohen të martohen edhe arsye? Ku? Ku? O në pun, o në aksion, tu pa punës i për tojë se gjithë. Ne kurudhë, s'ka e kurudhë. Në të se, o e kërë kurudhë a që e kërë, kjo makineria kjerdi e peo. He? Ec. Shtro, ec. Kjo, he? Kjo, e ke parë? Jo, po e parë. Asum se kam parë me fjalë, po është. A. Edhe kjo, përsa do t'a për 24 orë, Tiran Durës? Po qarë. Kjo 24, pëse raket e shë. Po si. Që e këto bulla dhe? Jo, mirë kotë për ashtu me. Nese, të këthemi të kjo. Arsyja, si me ndonë ti? A mo, ha, thua e ti. Ha, se di kemi. Mungojnë blesët, thotë. Ska blesë. Qërë mungona? Mblesët të të mondi. Opse u me mblesë do martoj njerëzit sot mo, pilaf. Njerëzit lidhen, njihen, miksojen, dashurojen. Që është kjo me mblesë? Po e të të temo, hajdo Gjefri. Bëjnë dhe fëmi dhe pas taj martoj. Po, ka ndryshuar njërë atë. E forcojnë misin. E ke parë atë filmin të si ka jo, që vete Kadri Roshi, e moja shikoja. E që bëhet kryetar. Duhet më ndimosh pa tjetër. Që? Si e ke halin? Pa ja. Pa e sa blerë ti? Dur pështë. Nuk duhet më kaloj moshën. E morëve, e morëve. Do nuk se tjerë? Po. Po mirë Allah, po. Ky që do nuk se ti. Ti të pukur. Ti të shëndetshme. Ti këtë edhe një punë. Ora. Qa kushtesh? Qa? Tre kushte i kërkohet. Kaq, kaq do një në Europa, vla. Është ndeshme, bukur dhe në punë, futesh në Europë. Është ndeshme. Po pra, po, normal. Është kryesorja. Po tani, do më thënë ti, si me ndonë, kjo është arsyeja që këshua, po, ka në arsye tjetër që, vërëse, beqari do martohet. Po. Po martesas është vetëm një mardhënje midis dy njerëzve. Do lindi fëmije, do puna punë, leku leke, shpia, duhet po shtëpia, fëmija në shkolle, dhe vina shkolla, do në zi tope, libra, e buzire, trëmben, trëmben, pa e pa gjerë, trëmben, edhe qa bëram, se është e prem të sot, për këto temat, njerëzit le të flasim për këtë, sepse nesër është paparja, po, paparja naj,
java e dytë, të shtunën, në orë 9, të qeshurën e keni garantuar atje, dëgjoni këtë tani. Hajde, Soni! Si pas statistikave të Instat, Shqipëria ka rreth 329.000 beqarë. Pyetja është thjesht nga Fejkofi. Pse nuk martohen beqarë? Cilat janë arsyet? Po, ka disa arsye, ndoshta arsyeja kryesore është që më përpara presioni ka qenë më i madh nga prindrit, kurse tani kanë dëshirë që të krijojnë një stabilitet ekonomik si fillim, të kenë pak më shumë liri, edhe janë bërë dhe pak më evropian tani dhe shqiptarët, se e mendojnë jetën pak më vonë. Tani normalisht është dhe liria për të udhëtuar, liria për të bërë diçka tënde, një biznes, apo të kesh atë dëshirën për eksplorim, për të rritur në karrierë. Dhe mendojnë që pret sepse ka kohë për diçka, le të themi, serioze me dikë. Pavarësisht se nuk e kuptojnë që ndoshta një person i dur që është aty për momentin mund të jetë realisht ajo që ke dashur të kërkosh gjithë jetën, por duke shtyr humbet një mundësi shumë mirë. Ju jetoni këtu apo diku tjetër? Unë jetoj jashtë për momentin. Ken kushte? Ni? Edhe të mos bëjnë më shumë se 1 deri në 2 fëmijë. Ka që garkeja zakonisht. Më tepër është pa mundësi se s'kam pare. S'kam pare. Që të martohesh, do krosh familje. Me qërë do të lindin e fëmija. Ti nuk ma do të veten, jo të marrë grunën e kalamajt. Arsye pa është leku, paraje, pa mundësi për ndërtuar një familje. E para. E dytë është, ka humbur ai mentaliteti familjar që kishin përpara, te brezëri. Po themi që ka qenë para 90. Që për, para 90. Kështu që ta janë tregjë më shumë nga modeli përnimor i jetesës, lideri i vendosë. Që ose ishi vendosër, edhe se bën planet qartë për tartën, detyrimisht do bëjë për vete edhe femër. Që ose i është i pa vendosër, i lukundur, detyrimisht femër do lërgohet. Shqiptatë rinë sot, beqarë, qof djemë, qof meshku, qof femër, sepse nuk ka kushe, nuk është kodi familjes, nuk ka punë, është keq ushqyerja, është shërbimi shëndetësor tepër i ulët dhe sot janë ushqime me hormone, nuk janë ushqime bio. Po si dhe ka kjo me martesën? Po ka lidhje sepse është ushqimi është një nga gjërat kryesore dhe papunësia. Nuk ka kushe, nuk është kodi familje, nuk zbaton, nuk arrin. Ju jeni fejur? Jo, jam beqar, për shkak të shumë kushteve. Pse rrin njerëzit sot beqar? E kush u martua dhe u gëzua dhe më pas u hidhërua? Bukur. A? Tani. Sa me popull të marrë. Do më të gjosh të ambyllë. Ja, më të dëgjo. Të kujtoj e ty koha kur bëhet fushat që vinë ata sa merë përsi për ti. Që thonë, sa merë përsi për që të votosh për partin. A. Sa merë, sa angazhohesh ti? 20 veta. 20 veta, thua ti. Po. Tani, sa veta merë përsi për ti, deri në 10 orë të martosh. Në ndesëri. Vajë qarjanë, vënim. O da ja, Gjepri... Mishve po fejmë, ramo dalën, se ka të bëjë shumë. Mira të re. 10 femra edhe 15 meshkuj. Nga meshkuj të i martoj 100%. Po, nga femra? Nga femra të pse? Dhe vendushim. Kam kritere kërkesa më të mëdha. Po që duan ato, lek duan... Po mirë, lek, po pse? Po a shkolla... Nuk me e përsi për gjë. Jo, jo. Jemi në kohë të vështira të dashur miqë. Kriza e beqarllëkut do vazhdoj, biles thuhet që do jetë kriza e beqarllëkut më e rëndë se sa kriza e naftës, që parashikohet pas disa vjetësh. Kur parashikohet kriza e naftës? 92-shin, a? Po. Kështu që kapni shtë kapni. Po. Kapni shtë kapni biles martohemi sa më shpejt ose kujt dihet. Po. Ishte gjithçka për këtë mbrëmje dhe për këtë javë, dashur miq. Ju urojmë një mbrëmje të qetë dhe i ftojmë që nesër të ndiqni javën e dytë, sa të Papare Night. Aty një ansambël i bukur aktorësh sillin humorin atë që ne kemi quajtur humor familjar. E qeshura është e shëndetshme. Nga unë edhe Jeffrey, natë mirë dhe mirëpafshim të hënën.